Por dikon më shumë te kryqi i shenjave të qëndrueshme që janë demët, akrepët, ujorët dhe luanët. Këto janë shenjat e qëndrueshme që i kap të gjithë i kap, po këto i kap akoma më shumë. Megjithatë, kjo nuk do të thotë që ne nuk do kemi rregullim situatash, sidomos shenjat e tokës, virgjëreshët, briciapët dhe vet demët në disa raste dhe rikthim personash nga e kaluara ose njerëz që kemi quajtur të humbur në jetën tonë, që rikthehen për të rregulluar dhe njëherë marrëdhënien.